Misioni të unëmikut 2 dekada pas luftës konsideruot si pa mundur në këtë periudë dhe pse këmisioni OKB s'konsideruot i pa dobishëm në bendin tonë. Ekspertët të drejtësis mandatin të unëmikut e shojnë si proces kompleks dërisa shuarjen në ndërlidin me përfundimin i dialogut dhe pranimin e Kosovës në OKB. Përfundimin e mandatit të misionit të unmikut, ekspertët po e shojnë si të pamundur, edhe 2 dekada pas luftës. E hatë miftara nga IKD si opcion e she edhe marveshin përfundimtari me Sërbin, e që mund të kushtëzohej me ulse në OKB. Përfundimi mandatit të unëmikut është jarëzakonisht kompleks, me vetë faktin që unëmikut në Kosovë është tranë funksionet bas të asaj që ka në Kosovë në qërshorë të vitit nga të nantë, dhe thonë bas të të lutës në 244. Kështë që në mënyrë që unëmikut të përfundoj mandatin e ti, duhet që ose të kemi një markë rezolutë të rejtë të shillit të segurimit që e shfëqizan rezolutin e 244 ku përfëshjet edhe vota e Rusis dhe e Kines, dhe në dy nga 5 antare të prejshme të shillit të sigurimit, ose nësë të ta kemi një marveshje finale mes Kosovës dhe Sërbis. Miftara i thotë se mandati unë mikut mund të përmbyllët vetëm nëse egziston vullneti i 5 shteteve të këshillit të sigurimit. Avokati Tom Gashi thot se pozicioni i Unmiku tashmë është vetëm figurativ. Uh, Unmiku faktikisht e ka kry misionin e vet krejtësisht uh, në momentin kur Kosova është bërë shtet, kur është pall pavarësia e Kosovës. Mirë po duke pas parasysh situatat politike në të cilat ne kalojmë, thuja se është e pa mundshme që Unmiku miku jetë spaku në mënyrë figurative në Kosovë, duke pas parasysh posa qishë prezencën e këforit. Gashi tha se prezenca e unmikut nuk është as e dobishme e as e dëmshme. E largimin e unmikut e ka kërkuar presidenti Avjosa Osmani në këshillin e sigurimit të OKB-s, duke e konsideruar mision të panevojshëm, derisa këtë ide e ka mbështetur edhe ambasadori amerikan në OKB, si dhe vetë ambasada amerikane në Prishtinë.